Mbante vajzën e vdekur në shtëpi, dëshmia trondit se vëllezërve të gruas që u vet flijua në kombinat. Zhaneta Josifi, 56 vjeçare e cila jetonte vetëm me vajzat e saj Anisën dhe Blerta në Tiranë, prej kohësh ka shfaqur sjellje të dyshimta. Vëllezërit e të ndjerës kanë treguar se prej kohësh kërkonin të flisnin me mbesën e tyre Anisën, por motra e tyre gjithmonë ka ndruar temë. Duke qenë se kishte më shumë se 5 muaj që mbante të pajetë në shtrat të bijën, 56 vjeçarja nxirrte gjithmonë justifikime për të binë e saj. Gjithmonë ajo thoshte se nuk ndodhej në shtëpi ose ishte duke fjetur. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në kombinat ku nën e bijë Zhaneta dhe Anisa u gjetën të vdekur brenda banesës së tyre, ndërsa vajza tjetër Blerta ndodhet në spital. Dyshohet se të treja kanë kryer vetvrasje pasi besonin se do të ringjalleshin sipas sektit në të cilin ato bënin pjesë dëshmitarët e jo vajtë.